Kryeministri Edi Rama ka ngritur syparin për konkursin e projektit lungomar, i pranishëm në aktivitet. Rama shpre optimist për konkursin në funksion të zhvillimit të vijës bregdetare. Sipas Ramës, sot ka shembuj të shkëlqyer të mënyrës se si duhet të jetë kjo vijë e një qyteti e cila mund të transformohet në një nga burimet më të rëndësishme të zhvillimit ekonomik, por dhe të mirëqenies, sa ti qyteti dhe të mbar vendit. Objektivi ynë është që projekti të jetë realizuar përpara sezonit të verës vitit 2015. Jemi duke u përgatitur intensivisht edhe me projekte që janë komplementare në mënyrë që ky zhvillim të mos mbetet një zhvillim i izoluar, por të shtrihet në gjithë bregdetin jon si një zhvillim i qëndrueshëm jo vetëm urban, por dhe ekonomik e social. Ky konkurs, sipas kreut të qeverisë shqiptare, është hapi i parë në realizimin e këtij zotimi, ndërkohë që ky qytet dhe vija e tij janë me siguri një sfidë për të fituar në funksion të transformimit të gjithë të vijës së përcaktuar nga konkursi, nga pylli i sodës deri tek tuneli në një realitet të ri europian dhe urban të Shqipërisë së re turistike, ka deklaruar Rama.